Fillojmë gjersisht pa humbur kohën në orët e para të mëngjesit të sotëm. Socialistët kanë mbledhur kryesinë ku kanë vendosur tashmë zyrtarisht dhe emrin e kandidatit Selis Roz për zgjedhjet e bashkisë i Marrës që do të mbahen më 4 gusht. Cili është ai dhe çfarë është diskutuar në mbledhjen e kryesisë ku ka marrë pjesë dhe kreu i socialistëve Edi Rama? Shkojmë menjëherë me lidhjen e parë të drejtë për drejtë me kolegen Raziela Myslimaj. Përshëndetje Raziela. Të përshëndes Nertil. Një mbledhje kryesie që nuk zgjati as 25 minuta në ndrejtimin e kryes socialistit Edi Rama, duket se vendimi se me cilin kandidat do të përfaqësohen socialistët në garën e Himarës më 4 gusht ka qenë i qartë. Kryesia ka votuar kandidat Vangel Tavon, prefektin e Vlorës, i cili është emëruar i tillë më 13 mars të këtij viti, dhe të gjitha sinjalet flisnin se ai do të ishte kandidati i mundshëm i cili do të garonte nën logon e socialistëve për bashkinë e Himarës pas dënimit të formës së prerë që mori kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Fredi Bele dhe pas shkarkimit nga ana e KQZ-s, vakancës krijuar dhe më pas pas dekretimit të zgjedhjeve nga ana e presidentit Bajram Begaj në datë 4 gusht, kur do të mbahen edhe zgjedhjet për kryetarin e ri të bashkisë Himarës. Vendimi duket se ishte i qartë, madje edhe kryeministri Edi Rama në daljet e tij publike të mëhershme në fund të qershorit, jo shumë larg nga këto ditë, teksa shpërndante titujt e pronësisë në Himar në krah me prefektin e Vlorës Vangel Tavo, la të kuptoj se ai mund të ishte kandidati i mundshëm i socialistëve për bashkinë e Himarës, duke u thënë të pranishmëve se nëse doni një përfaqësues Partisë Socialiste për punë, ja ku e keni, duke drejtuar dorën nga Vangel Tavo, pra duke e cilësuar këtë të fundit si kandidatin më të mirë të mundshëm, apo le të themi duke dhënë sinjalet e para se ai do të ishte kandidati i socialistëve për garën e Himarës. Emri i tij u përfol që në krye të herës që kur Vangel Tavo u rikthye dhe u vendosu u emërua nga ana e kryeministrit Edi Rama si prefekt i qarkut të Vlorës. Megjithatë, pas mbledhjes së kryesisë, kryeministri Edi Rama zgjodhi të mos fliste për mediat, por u largua. Ai i cili ka dhënë një deklaratë të shkurtër ka qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi, i cili e cilsoi Vangel Tavon si një figurë të sprovuar në mënyrë elektorale, i cili ka kaluar disa sfida dhe si le të themi personazhin i cili do të mund të përfaqësoj politikanin që do të mund të përfaqësoj më mirë Partinë Socialiste në garën e Himarës, duke deklaruar se gara e Himarës do të jetë një garë e qetë dhe do të shkojë shumë mirë, duke mos pasur le të themi asnjë lloj droje apo kompleksi sa i takon garës me opozitën, pavarësisht faktit se në zgjedhjet e kaluara kur përballë ishin Fredi Beleri dhe Jorgo Goro, kandidati i socialistëve, njerazi edhe kryetari i bashkisë për 3 mandate, gara ishte te jetë ngushtë dhe Fredi Beleri fitoi vetëm me disa vota më shumë krahasuar me Jorgo Goron, kandidatin e socialistëve dhe kryetarin në detyrë të bashkisë Himar.